E diela 19 marsit ishte një ditë e veçantë për Rrëshenin dhe gjithë mirëditën. Ky qytet, simboli i katolicizmit, u vizitua nga i mëzot Paul Richard Gallagher, sekretar i shtetit të Vatikanit për marrëdhëniet me shtetet dhe organizmat ndërkombëtare dhe ministri i jashtëm i Vatikanit. Pas takimit me peshkvin e Rrëshenit, Dom George Meta, përfaqësues i rëndësishëm i Vatikanit, u prit nga qindra qytetarë, ku në mënyrë simbolike ju dhurua edhe stema e qytetit nga kryebashkiaku Ndrej Zdedaj. Më pas, sekretari i shtetit të Vatikanit drejtoj meshen e shend në katedralen e qytetit, ku përshëndetja e mirëseardhjes u mbajt nga i peshkvi Rrëshenit, Dom George Meta, i cili përcolli mesazhin e tij në këtë ditë historike për mirëditën. Shkëlqyesi, ju dje, duke vizituar shkodrën dhe vendet e dëshmisë së martirëve, keni mundur të prekni me dorë të kaluarën e kishës katolike në Shqipëri, një e kaluar të mirëshme, që ka përfshirë krejt nga shësimë katolike shqiptare dhe jone. Dëshmia e martirëve është sigurisht e frymësim për ne, por, pa hequr asë presi kësaj dëshmie, shikimi ynë drejtohet ka e tashme dhe e ardhme e fesë tonë. Pas 30 vjetër të vitë, i cili mbajnë në mënyrë të dukshme, shenjet e të shkuarës dhe rendërtimin nga rënojë, ndjerin nevojën dhe tjetën të shikojnë të drejtë se armës, që të ndërtojnë të funksuar nga ungjilli si Nikosa, një kishë që nuk është të përkullur vivetën e sajtë, apo bilatrin e sajtë të kushme, por që rukto drejtë se armës me kuzim dhe dëshiron të përdërim. Në fjallin e ti para mirëditorve, i mëzot Paul Richard Gallagher, tha se në këtë jetë duhet të na udhëheq mirësia dhe dashuria mes njëri tjetrit. Sekretari i shtetit të Vatikanit ka zhvilluar një vizitë traditore në Shqipëri dhe pjesa e agjendës së tij ishte edhe mirëdita.